Me lëndime të rënda në kokë, ka mbetur një 30 vjeçar nga Miletina e Tetovës si pasoj e rënjës e një copë të akullit, nga pullazi një shtëpie. Rasti ka ndodhur rreth orës 11 në qendër të Tetovës, pikërisht përballë postës, ku nga ndërtesat e mëdha prej disa ditësh rrezikohen kalimtarët e rastit nga copat e mëdha të akullit, që vazhdimisht përplasen për tokë. Dëshmitar të këtij aksidenti, që rrezikoi jetën e 30 vjeçarit, kishin qenë shumë qytetar. Ishte kaluar njeriu këtu me tan, edhe kur ra akulli prej nalt. Edhe rasti shpejt e shpejt e morën disa persona dhe e çuan për spital. Meqense është rrezik, si ka gjenin, që tash nuk e dim, për inshallah, do zotja dhe e pështon. Që 30 me radhë, prej nalt, akull naja të bin, edhe në mundësit tona që kemi pas, e kemi siguru këtë vend të para që e shifni. Mirë po, sot ndodhi nga ora 11, rastësisht një kalimtar i rastit, i ra akulli në kokë, e pa është si vetëm kur ra me personin u alivenos gjak derdhjet madhe kishte në kok i ra edhe e murëm një kalimtar rasti me vetur e murë edhe e shumë si tarsis. Edhe pse ka marrë lëndime të rënda në kokën nga spitali i Tetovës e thonë se ai gjendet jashtë rrezikut për jetë. Mirpo nga ky spital thonë se gjatë ditës së sotme janë regjistruar edhe dy raste të tjera të lëndimeve të kësaj natyre. Pacienti në moment ka qenë pa vetdije, mirpo basi qepërëm këtu, kishë një plak 2-3 cm, gjatësi, plaka u regulua, dhe me thënë, u bë sutura dhe gjendja e pacientit po mentalit është stabile, tash është pacienti në vetdije, në shëtë qëndroj këtu në observacion një ose di ditë, dhe pas taj do të përcjelim gjendjen edhe të shofë. Kemi pas disa raste tash këtë sezon të dimrit, them, rëmje nga pulazit e shtëpis, gjatë pastrimit të pulazeve të shtëpis, disa kanë qenë edhe me lëndime shumë të ranta, dhe me thënë të boshtit të kurizit, të lëndimit të trunit. Tash rasti i fundit që e kemi ne këtu në observacion para dy ditëve, ishte me lëndimin e toraksit ose të themi të gjoksit dhe me thirrje të trebrimit. Për ndryshe, komuna e Tetovës e ditë më parë doli me apel e drejtuar banorëve që sa më parë të thyen akujt nga qetitë e objekteve që të mos ndodh kjo që ndodhi. Por dhe përkundër këtij apeli, një numër i madh i objekteve dhe institucioneve në Tetovë vazhdojnë të paraqesin rrezik për kalimtarët.